20 vite Top Shop janë 20 vite besim dhe garanci në produktet më të suksesshme në treg. Ndaj, të gjithë këtë rrugtim duam ta festojmë me ju, duke ju ofruar ofertat më fantastike, sepse një fest nuk mund të jetë e madhe pa dhurata dhe ulje. Jeni të lodhur nga pastrime me leckat dhe fsheset e zakonshme me të cilat duhet të përkuleni për të fërkuar dyshemen, kaq shumë sfilitje. Por që sot harrojeni të gjitha këto probleme, sepse do t'ju prezantojmë inovacionin më të ri në pastrim. Fshesa me sprucim Rovus Spray Mop. Është kaq e thjesht. Shtojeni ujë në depozitën e saj, spërkatni sipërfaqe me anë të dorezës dhe bëni vetëm një kalim në dysheme për rezultate të shkëlqyera. Pllaka, parkete, laminat, linoleum, çdo sipërfaqe do të pastrohet lehtë në mënyrë perfekte. Dhe sigurisht, çmimi mjaft i lëvërdishëm. Bëjeni tuaj sot me 50% ulje nga 3990 lekë për vetëm 1990 lekë dhe jepini dyshemes shkëlqimin e munguar prej kohësh. Kurse jeni vetes lodhjen dhe dhimbjet, për më tepër, kurseni kohë. Telefononi tani. E dizenjuar posaçërisht për t'ju ndihmuar në qëndrimin drejt gjatë pastrimit, pa patur dhimbje të shpinës ose të gjunjve. Lehtësisht e manovrueshme. Koka e saj rrotullohet 360 gradë dhe arrin në çdo cep të shtëpisë. Pecetat me mikrofibër zhdukin të gjitha papastërtitë nga dyshemeja, që nga pllurat, baltat, ushqimet, lëngjet e shumë të tjera, duke i dhënë shkëlqimin e duhur dyshemes tuaj. Merrni sot fshesën pastruese Rovus Spray Mop dhe pastrimi i shtëpisë do t'ju kthehet në hobi me 50% ulje, por nxitoni, pasi oferta është e limituar. Porosit tani fshesën që do të ndihmojë në pastrimin ideal të shtëpisë me 50% ulje nga 3990 lekë për vetëm 1990 lekë. Nxitoni, pasi këto ditë uljesh janë të limituara. Festoni me ne këtë përfitor suksesi dhe besimi në Top Shop. Ejani dhe zgjidhni produktet tuaja të preferuara me oferta të jashtëzakonshme. 20 vite arritje vetëm fal besimit që na keni dhuruar. Produktet origjinale i gjeni duke telefonuar në numrin që shihni në ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim.